America, zinxhirin e infeksionit me formulën e lulzim derdimenit, edhe me psalmet e Ilir Kushit. Pse? Bëni testime më shumë të ndaloni infeksionet? Po mirë, pse nuk e ndalon infeksionet Gjermania që ka bërë numrin më të madh testimeve dhe që ka një qeverisje në të gjitha pikpamjet ekselente edhe në pikpamjet të kësaj smundje? Pse del kancelaria e Gjermanisë dhe thot me keqardhje po gjurmimi ka hasur në vështirësi për shkak të rritjes së numrit infeksionit dhe nuk e ndjekim dot më zinxhirin e infeksionit? Pse del presidenti i Francës që udhëheq një vend shëndetësie e cili është konsideruar maja e botës edhe vazhdon me masa shtrënguese duke pohuar që infeksioni ka dalë jashtë kontrollit? Pse u doli jashtë kontrollit tyre? Ndërkohë që Franca arriti të bënte nuk e di sa milion teste brenda një dite. Pse? Pse Slovakia që u angazhua në një program testimi disa milionësh brenda ditës nuk e ka ndaluar zinxhirin e infeksionit, rritjen e numrave, rritjen e të vdekur? Pse? Pse? Po vjedhin ata me PPP, gjithë. Kjo është një tallje poshtruese për politikën. Kjo është një lehaqenie që kur vjen nga njerëz të cilët përfaqësojnë njerëz, të cilët janë aty për të dhënë alternativa serioze, dhe të cilët janë aty për të folur me gjuhën e të vërtetës, përbën pa asnjë dyshim krim, është kriminal të nxisësh panik me gënjeshtra, të nxisësh dëshpërim me sajesa, me fabrikime, dhe është shpreha më kuptimplot e dëshpërimit të humburve. Janë të humbur, të marë fund, dhe prandaj nuk gjejnë dot rrugë se si të dalin nga qorsokaku ku kanë futur veten e tyre. Si kemi futur ne, nuk i ka futur populli, nuk i keni futur ju, pa dyshim, janë futur vetë në atë qorsokak. Një qet karagjozësh, ku njëri thot, ma jep një mua se ndaloj unë zinxhirin e infeksionin, tjetra dele dhe thot, shkoni në përkisha xhamia se s'ka Covid. E tjetri del nga ana tjetër edhe thot, sa medalje do shpërndahen sot për të vdekurit. Pa folur për atë të pakallurin e pusetës lalëzit atje, që vazhdon me çmendurit e veta. Vetëm dje, në Itali, kam vdekur, aq sa kam vdekur në Shqipëri nga dita e parë. Vetëm dje. Dhe po ta marrësh me numër popullsie dhe të bësh krahasimin, për të qënë në të njëti nivel me Italin, i bie që ne kishim 30 vdekur në dit, me numër popullësie. E qa do të thot kjo? Që ne jemi më të zot? Jo. Do të thot që, qëfar? Që në Itali po vjedhin më shumë se ne, pra ne kanë më shumë të vdekur? Po qa është kjo gjuhë? Po qësh kjo flamë? Qësh kjo marzi? Vjedhje, edhe gjithë politika e tyre është një p-p-p-p-p-p-p me një otë madhe, me një rëtë fort, me një dhe që vazhdon dhe me një ëë në fund. Kjo është politika e tyre. Tani, konkretisht, bolë me ta. Dhe ju lutem shumë, ndihmoni njerëzit, ndihmoni popullin, ndihmoni vendin, sepse si që nga ka rënd ne një përgjësi shumë e rënd për të mbajtur, ju ka rënd dhe juve një përgjësi më e rënd se zakonisht, që të raportoni në këtë situat kaotike, në këtë situat ku problemi me informacionin është problem i math që lidhet me emocionet e njerëzve, që lidhet me
thjellësinë e njerëzve që lidhet me marrjen e këshillave dhurë nga njerëzit. Dhe prandaj e kemi thënë dhe përsërisim. Është shumë e rëndësishme, sikudo në botë, që njerëzit i referohen sa më shumë fakteve dhe shifrave zyrtare, dhe natyrisht ju takon ju që të sillni fakte dhe shifra nga gjithë vendet e tjera, se këtu është hata e madhe. Sikur Covidi ka rënë vetëm në Shqipëri, dhe sikur vetëm në Shqipëri vdesin njerëz, e sikur vetëm në Shqipëri është rritur numri infeksioneve, e sikur vetëm në Shqipëri hidhen njerëz nga dritarja. Dhe pastaj aq shumë fiksohet në drejtim në gabuar mendja e disave, sa që dhe kur ja u tregon spitalin nga brenda, e quajnë propagandë, e quajnë reklam, e quajnë film. Ndërkohë që filmat e përditshëm me dokra i marrin për të vërteta. Pse? Sepse gënjeshtra është shumë më efikase se sa e vërteta në marrjen e vëmendjes dhe patjetër e keqja ka shumë më tepër impakt se sa e mira në mendjen e njerëzit. Sepse e